Nëse Brukseli vendos antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara si kusht për Serbinë në negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, kjo do të thotë se Unioni nuk e dëshiron Serbinë si pjesë të saj. Kështu tha presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pas njoftimit se nga Serbia do të kërkohet përfshirja e marrëveshjes së Ohrit në kapitullin 35, i cili monitoron progresin në dialog. Por analistët deklarojnë se menjëherë pas arritjes së marrëveshjes së Ohrit, u njoftua se ky kapitull do të ndryshohe me elemente të zbatimit. Qëndrimin e Vučićit mund ta shikojmë ose si deklaratë dhënë në fushatën parazgjedhore ose e lidhur me atë që ai tha më herët se disa pikat e marrëveshjes janë të papranueshme për Serbinë, duke referuar për antarësimin e Kosovës në OKB, e cila nuk kufizohet nga vetë marrëveshja. Pra mbetet e panjohur nëse Serbia e pranon ose jo marrëveshjen. Besoj se së shpejti do të kemi përgjigje si dhe për përmbajtjen e kapitullit 35, i cili nuk ka dyshim se do të ndryshohet. Një pjesë e opozitës mendon se zyrtarët më të lartë evropian kanë treguar qartë se marrëveshja e Ohrit është kusht për integrimin evropian e Serbisë. Cila është alternativa nëse nuk pranohet plani perëndimit? Është e nevojshme t'i shpjegojë qytetarëve se duhet ta pranojmë përfundimisht planin perëndimor për Kosovën dhe jo vetëm me fjalë siç e pranoi Vučići, e më vonë e mohoi në Serbi dhe filloi për ta mohuar në komunikim me BE-n. E ardhmja jone afërt varet përmes refuzimit ose pranimit të këtij plani. Lidhja e marrëveshjes për normalizimin me integrim evropian është paraparë me vet aneksin e Ohrit. Tani mbetet të shihet se cilat do të jenë obligimet e Serbisë. Ndërkohë Serbia është në fushatën elektorale për zgjedhjet parlamentare të 17 dhjetorit.